Brother Radio. Countdowni ka nisur edhe pak ditë nga finalja e madhe. Duhet thënë që jemi të gjithë në pritje, në ankth, në emocione, dinamikat vazhdojnë në shtëpi, por një nga personazhet, do thoja unë, më të spikatur, më të rëndësishëm të këtij programi për sa kohë i kaloi 100 ditët, është me mua sonte në Big Brother Radio Aldo Marku. Hello. Përshëndetje, mirë se vjen. Faleminderit. Ishte gati e pamundur për të ardhur sot në radio, se Tirana e rrethuar, luhet Tirana Partizani këtu, po t'jap një informacion nga jashtë, nëse ende s'ke dalë nga shtëpia. Kujdes mikrofonin. Kujdes mikrofonin. Aldo, ke thënë në nisje në klipin tënd, mbaj mend që dua të hy në Big Brother për të dalë nga zona e komfortit dhe për të nisur një aventurë të re, për të patur dhe aventura gjatë qëndrimit tim në shtëpi. A dole nga zona e komfortit dhe pata aventura? As nuk dole nga zona e komfortit, as aventura s'pata. Bëj shaka, më shërbeu, po e kam thënë. Unë mendoj se dole nga zona e komfortit, tani të jetosh në shtëpi me më shumë se 30 veta, karaktere të ndryshëm, njerëz të ndryshëm, të jetosh, të hash, të pish, bashkëpunosh, të bashkëjetosh edhe të ishe pjesë e shumë debateve të zjarrta, duhet thënë, këtë e ke bërë Aldo, pavarësisht se me mënyrën tënde. Në mënyrën time, shiko. Zjarri im është ndryshe nga zjarri i dikujt tjetër. Zjarri jote është pak a shumë kështu në vite drejt, edhe të komplimentoj për ruajtjen e qetësisë. Faleminderit. Nuk ishe fare në mod. Kishte probleme, domethënë mendoja që deri diku mbas se mund të rezonoja, po edhe kjo tregon diçka. Natyrisht kur hyra aty pash një atmosferë shumë agresive, e cila sa vinte të shtohej dhe shpesh herë thoya te dhoma rrëfimit që më shumë se kaq do kalojnë kanibalizëm, domethënë çfarë mund bëjmë më shumë? Do fillojmë të gjujmë njëri tjetrin në pjata kokës. Po mirë, si një djalë artist, si një djalë producent, regjisor, edhe i shumë filmave në zë dhe të suksesshëm. Dua të them me artistët i mësuar, me backstage-in e mësuar, në rrethet e artistëve edhe personazheve të njohur ndodhin këto prapaskena që aty ishin në vit parë. Çfarë të, si më thën, të surprizoj të habiti? Me thënë drejtën, unë vi nga fusha e filmit dhe në film kemi kulturë tjetër komplet. Domethënë në film është një qetësi absolute, ku secili bën punën e vet, të gjithë kanë syt nga regjizori. Vjen momenti për qetësi, të gjithë janë qetësi, domethënë ka tjetër kulturë. Nuk mendoj që isha përgatit 100% sa ç'duhet për një format si Big Brother. E kam parë nga jashtë si audiencë e thjesht, po themi. Edhe ka pëlqyer gjithmonë, se mbaj mend që e ke thënë edhe herë pas here. Po nuk isha bërë analizat e duhura për të parë si funksionojnë mekanizmat e lojës. Të tipit agresiviteti. Pra ku lejohet dhe në sensin derisa më lejohet dhe un kam një shqetësim deri ku mund shkoj. Un kam një shqetësim për veten time duke thënë okay, si mund perceptohem nga jashtë, sepse un do dal nga vetja. Nëse e bëj ato gjëra dhe jam konstant në agresivitet, i bi që nuk jam vetvetja. A duhet të krijoj këtë lloj aure, këtë lloj opinioni mbi mua kur nuk është tipi im, më kupton? Duhet thënë që këtë vit e kam parë më agresiv se çdo vit tjetër. Kam pas ato përplasjet e mia natyrisht, po jam një tip që pasi përplasem, mendoj dhe pretendoj që gjëja sqarohet, pra nuk ka nevojë të vazhdoj gjithë ditën apo gjithë javën një përplasje. Mbase aty që kanë rregullat ndryshe, dhe për këto nuk është se isha përgatitur si duhet. A dole shpesh nga vetja apo dihet ta ruaje? Më kisha atë vet kontrollin. Nuk besoj që kam dalë nga vetja, dhe kur kam ngritur zërin kam qenë në vet kontroll patjetër. Ndonjë fjalë tepërt mund ta kem thënë, po nganjëherë je i detyruar të flasësh në gjuhën e tyre. Domethënë, kur dikush e ka non-stop fut kasetën, siç i thonim ne, dhe vazhdon me leitmotivin e ofendimit, 1-2, edhe ti detyrohesh që ti kthesh me një ofendim. Ktu e ke fjalën veçanërisht për Rozana Radin? Rozanën kryesisht, po edhe të tjerët. Se me Rozanën të paktën javët e fundit ke patur konfrontimet më të zhurmshme, më të. Po. Një ditë i bëra pyetje Rozit, i thash Rozana, sepse ne kemi pas konsiderat për njëri tjetrin edhe pse nuk ishim aleat, po themi. Dhe dikur Rozi thonte që unë krenohem. E thonte në formë krenimi, që thotë di çfarë pëlqente ti Aldo, që sado që zihemi, nuk ofendon, dhe ne nuk ofendohemi. Edhe e pyeta një ditë Rozi, thash pasi ishim shplarë, me gjithë të Rozi thash, po ne krenoheshim një herë një kohë që nuk ofendonim njëri tjetrin. Ç'a ndodhi? Ku ç'a ndodhi? Si shkuam këtë pikë? Dhe në fakt çfarë ndodhi? Apo e humbet thua izolimi e gjitha. Që nuk e kam nisur në sigurt lojën e ofendimeve me të. Po besoj ka ardhur presioni i kohës, mbase mund të ndjerë kërcënuar presioni i lojës, koha që kalon të gjitha këto bashk, nuk e di. Kam filluar të mendoj që edhe kanë ndjerë ndonjë lloj kërcënimi në një farë sensi, po. Me këtë do kupton që ti
mendoje dhe besoje që je një lojtar I fortë në atë shtëpi? Fjala lojtar s'më ka pëlqyer kur. As mua, edhe nuk është se fare kam përdorur ndjes. Je me një karakter I fortë, një banor I fortë në atë shtëpi? Jo, mund të jetë drejt termi lojtar për aty, po mua nuk para e përdor të unë se nuk më pëlqen. Loja, lojtar, është një reality show, shkon për të jetuar edhe sido që të jetë vjen një moment dhe një ditë që ti kthehesh tek vetja sado të jesh I impostuar, do më pëlqente të përdorja. Është ajo shpreha që thuhet sa të mendohet I zgjuari budallaj e ka bërë dhe ka mbaruar punë. Në të njëjtën kohë është dhe kjo tjetra që ne që pretendojmë, po themi, që dim 2-3 gjëra apo kemi lexuar 2-3 gjëra, mendohemi shumë para se të flasim. Ndërkohë që aty shumica e njerëzve vetëm flasin pa dëgjuar. Pas pak do më thuash kush ishte I zgjuari dhe kush ishte budallari, se për momentin kemi publicitet. Sërish në Big Brother Radio dhe është momenti për të falendëruar Amis Beauty që I është bashkuar këtij programi pak ditë më parë dhe është këtu për të lançuar shampon më të re Anti-Box, gjithashtu edhe për të përmirësuar skalpin e kokës nëpërmjet Amis Beauty. Këtë shampo që ju e shihni ta mbaj në duar edhe Ami, pra nuk trajton vetëm simptomat, por problemin në thelb. Është testuar në një nga laboratorët më të mirë italian, shampo eliminon zboksin, kruajtjen, përmirëson shëndetin e skalpit. Është shampo universale, Aldo, është dhe për meshkuj edhe për femra, ti e kaçurelse dhe mund ta përdorësh nëse do të duhet. Unë bie borë gjithkohës. Ashtu ë? Po është e duhura. E gjeni në Instagram Amis Beauty Official dhe në Kosovë në ks.amisbeauty, gjithashtu edhe në të gjitha pikat e autorizuara nga Amis. Amisbeauty.al për porosi online dhe për pak orë ditë ju vjen në shtëpinë tuaj. Powerful formula, proven results. Nga ana tjetër edhe Max Optika ka falënderimet tona për çdo natë, jeti më I madh I dyqaneve të syzeve në Shqipërinë, Kosovë, Maqedoninë e Veriut, gjithashtu edhe porosi online në maxoptika.al. Spring Summer 2025 është koleksioni që kam bërritur prej javësh dhe edhe në këtë koleksion të ri gjeni çmime të arsyeshme dhe oferta her pas here. Po më thoje, ka si ishte budallai dhe I zgjuari. Po. Kush është budallai dhe kush është I zgjuari? Sa budallai ka pas të vitë. Ka patur më shumë tha? Po një ndër to është për mendimin tim ka qenë Valbona, e cila është tipik ajo shprehjes që bërtit edhe mos dëgjo. Pra nuk bënte connect, nuk lidhej midis mendjes edhe gojës. E ca tjerë. Dërsa I zgjuar, shiko, për paçka që unë nuk e vlerësoj shumë lojën e Laertit, ose më saktë nuk e vlerësoj as pak. Edhe mendoj që nuk e vlerëson Aldo. Po se s'ka bëj gjë, nuk ka bëj gjë. Çfarë do të thonë të bësh gjë në Big Brother? Të bësh gjë do thotë jesh aktiv, dhe ai ka qenë aktiv vetëm për bonus. Edhe kur të tjerët I kanë rënë qaf, po për bonus. Po jo madje, unë mendoj që gjithë secili prej jush që jeni deri në këtë pikë të këtij reality show, sigurisht që keni bërë gjë. Nëse mund të themi që Aldo s'ka bërë gjë, Laerti s'ka bërë gjë. Përveç bonus. Pra, mendoj që gjithë loja e tij vari me historinë e dashurisë që krijoi nga fillimi deri në fund. Dhe gjitha sulmet që I ka marr, 90% sulmeve I ka marr prej kësaj historie. Po Laerti ka patur situata edhe me Rozanën, me Gertën, me Gert Ferrën. Atëherë. Kam pak. Sapo ta mbaroja fjalin do thoya që përveç Gertit, për mendimin tim, sepse me Rozin çdo gjë ka qenë stisur. Loja tyre me Rozin ka qenë hajde mbajmë publikun pezull për këtë jo koherencën tonë të historisë tonë sa njihemi, që ka qenë totalisht e kalkuluar, sepse dy shokë që njihen nuk mund të kenë dy variante ndryshe. Dhe kjo ka qenë e kalkuluar nga ata. Ti do thush kaq kafe, unë do them kaq kafe, të krijojmë këtë konfuzionin. Më pas kanë dalë sërish në prime duke thënë për njëri tjetrin informacione nga jashtë. Po që kanë zgjuar pra. Janë të zgjuar. Kështu që po thoja, përveç lojës, Laerti për mua është më inteligjenti aty. Më me bagazh, edhe Modinaku gjithashtu. Po ajo loja ka rregullat e veta dhe jo domosdoshmërisht secili e njeh lojën. Besoj që Rozana e njeh më mirë lojën, ka bërë dhe analistën. Plus e ka shkelur vetë një format tjetër, kështu që lojën si lojë e njeh më mirë. E priset ti ishte finaliste e parë? Në fush. Po. Edhe pse ti ke qëndruar më shumë tek kjo ndarja që bëhet në shtëpi divani kuq dhe blu. Dhe me që jam tek divani kuq, personalisht duke qenë kaq e lidhur me Big Brother dhe duke e parë gati non stop, kam menduar që ju do ishit shumë të lidhur me njëri tjetrin, shumë kompakt. Divani kuq gjithmonë më ka dhënë përshtypjen që ishit bërë një grup I mirë në ato javët e para, duket sikur të lidhur për çanit blun. E vërtetë është, numrat I kishim, gjitha I kishim, po filloi një lloj përçarje. Kam përshtypjen Danja bëri përçarjen e vet, duke mos qëndruar besnike ndaj vetes vet edhe ndaj integritetit të saj. A është Danja një lojtare e mirë? Jo. Danja për mua
Për aq kohë sa kishim shoqëri, për mua Danja ka 2 kapituj. Kapitullin deri kur u prish me mua dhe kapitullin se çfarë bëri më pas. Sepse prisha ime me të erdhi pikërisht si pasojë A është pak egoizëm, modesti kjo? E neglizhimeve e imja? Ja. E imja? Ana jote po. Po jo, më dëgjoj deri në fund, se kështu tingëllon, por lidhet në kohë, është koincidencë. Jo sepse ishte e mirë kur ishte me mua, po kishte të tjera vlera kur ishte pjesë e divanit kuq totalisht, po themi, dhe koincidon që ishim edhe ne shok, dhe më pas filloi duke toleruar Rozanën dhe duke kaluar te ajo, edhe pse ajo tregoje pa besë, e denigronte pafund më shumë se gjithë shtëpia. Pse e bëri Danja këtë? E falte sërish për lojë. Patjetër për të prodhuar dinamikën. Po e fal sepse e di që do më sulmoj sërish. Nuk më leverdis. E kam një prime legjet sërish, më kupton. Kështu është bërë loja kohët e fundit atje. Çdo gjë me kalkulim, me paramendim. Aldo, kur thua kalkulim, çfarë nën kupton? Pra ti hyn në një shtëpi kaq të madhe, kaq të famshme, kaq ndjekur, si the, jam mësuar me një lloj rregulli në film, nuk piptin njëri, dëgohet regjisori, fjalë, dhe pastaj çfarë kalkulimesh bën në Big Brother? Jam kurioze, kam, domethënë edhe si publike dhe si gazetare dhe si fanse. Në fund të ditës aty kemi shkuar edhe për të prodhuar show apo jo. Dhe kur ti e shikon veten të ngelur mbrapa, ulesh, reflekton dhe thua, okay, kam nevojë të prodhoj diçka. Ky është kalkulimi, thua, okay, çfarë mund bëj? Kush janë kartat e mia në dorë? Kush janë? Karta e parë është gjithmonë të zihesh dhe të kesh agresivitet. Gjithmonë kjo është e para, po duhet disha edhe me këtë zihesh, sepse mund zihesh kota dhe nuk është diçka e re ose nuk është diçka. Nuk i kthen kamerat tek ty. Ja, quaj si duash, kështu që. Po doja të theksoj këtë. Koincidon kjo e Danjës, sepse Rozanën filloi duke e fal pafund, edhe pse ajo e sulmonte dhe e ofendonte shumë. Dhe iku Danja. Jozi u rikthye dhe si ishte Jozi më parë shumë jo, po u bën një jot shumë pa busull, unë e quaj dallavere gjithkohës, sepse kështu e bëri veten. A është pjesë e lojës, a karakteri i tij nuk e di, por në lojë kështu po silli. Edhe kështu filloi përçarja, domethënë. Ikën 2, Jozi merr me vete deri diku Lorin që e bën të jetë në mëdyshje e kështu shkon. Pastaj ti ngele me? Unë ngela me Gertën, natyrisht që 2-3 kritika i ja bërë edhe asaj, siç më ka bërë ajo mua, po jo, nuk do bëhesha kurrë pale shumicës për të sulmuar Gertën, sepse kemi qëndruar 2 muaj sa shok, nuk mund ta bëj atë, nuk bën. Nëse kam diçka për t'ia thënë, mund t'ia them në privat ose mund të shpreh një mendim, po jo të bëhem pale një grupi. Cili është mendimi yt për Gertën? Gertën e kam thënë gjithmonë që është treguar e drejtë, e pamëshirshme. Kjo ja vlen për të theksuar. Tani dhe e drejtë dhe e pamëshirshme? Atëherë, e drejtë sepse ka gjykimin e saktë. Më kupton? Po e pamëshirshme të tipit nuk ka treguar mëshirë. Ka menduar që loja kështu duhet luhet aty. Është treguar e drejtë, po dhe e pamëshirshme. Unë mendoj që qëndrojnë të dyja bashkë. Më kupton? Pra nuk ka shpifur, nuk ka manipuluar, nuk ka luajt kartën e viktimizimit, që këto treja i kanë pasur disa persona aty shumë nuancat karakterit, nuk është viktimizuar, nuk ka manipuluar një situatë apo një, siç manipuloi po themi Rozana kur i kaloi Gerta afër tek banaku dhe doli aty duke thënë më ka shtyrë, më ka gjujt, e unë do iki nga shtëpia. Pra këto janë manipulim, kartë viktimizimi dhe shpifje, të treja bashkë në një paketë. Kështu që duke hequr këtë cilësi që si ka pas Gerta dhe shumë mirë që si ka pas, për mua ka qenë e drejtë. E pamëshirshme sepse pasi i hodhi godën e shampanjës, i tha prita shikoj recetën. Këtë s'kishte pse e bënte për shkak. Nuk kishte pse ti kërkonte llogaritë të shikoj recetën e doktorit. Më kupton? Pra, duhet ta vinte ndryshim. Duhet njifte një limit. Prandaj them që hynte zona e pamëshirshme. Po për tek saj ka qenë okay. Po edhe debatet që ka patur me Livian, me Rozanën, me Eglin, flasim edhe për panik atak, edhe për temat që janë diskutuar gjëra gjatë, domethënë këtu e 2-3 muaj përpara. Edhe në këtë kuptim besoj e ka. Edhe tek ajo. Me Livian më shumë tek mungesa e kërkesës falje, sesa tek rëndesa e debatit. Dhe për këtë e gjykova atëherë që i dhash një nga arsyet që i dhash edhe nominimin e përhershëm. Pra ti e shikon në këtë prime që ajo ka shkuar në atak paniku, nuk e dije përpara, tani që e pe pse s'kërkon falje. E kuptoj. Dhe kishte shumë vështirë si një personi që i dhe nominimin e përhershëm, si ka mundësi pastaj që u bë kaq afër bashk, apo ndoshta një e keqe kaq e fort, kaq e madhe ju bëri, what doesn't kill you makes you stronger. Tamam. Kur e shikon atë nominimin e përhershëm, sado që të shton shumë presion dhe shumë trysni, nga ana tjetër, ka dhe një gjë pozitive, sinqerisht, domethënë. A e bëre më të fortë Gertën me këtë nominim?
Jo, nominimi. Nominimi patjetër. Unë e dija kur ja kam dhënë, kam thënë gjithmonë, të kam dhënë gjysmë dënim, gjysmë dhuratë, varet nga ti dhe nga karakteri jot se si e merr. Nëse e merr dënim do fundosësh, nëse e shef si dhuratë, dhe I thoja me shaka që edhe do humbësh ca peshë taksirat, se do jesh aktive gjithkohë. Do të shkojmë prapë në publicitet Aldo dhe kthehemi pas pak minutash në Big Brother Radio, në Top Albania dhe në My Music në digital pas pak. Që thoni ju gjatë publicitetit, kemi dhe Akiron që uroj të na bashkohet pas pak, edhe që gjithë vëmendja është futemi dalim nga studio se është Kira Babit. Një fëmijë jashtëzakonshëm, na ka bërë për vete shumë fantastike. Po si ndenjë Aldo 100 ditë, 105 ditë. Për zotin, domethënë përveç se mendoja çdo 10 minuta. Se vën dyshim. Edhe lutesha çdo natë që të ishte mirë, se më fiksojnë ato shkallët e pallatit. Thoya gjithkohës, po sikur I ditë bukur. Isha gjithmonë me fiksime, domethënë. Shumë mirë është. Sakrificë, domethënë, pa pas kontakt, erdhi një moment që duke qenë që s'ke as telefon për të pa qoftë edhe një foto, domethënë. Memoria aty të çedon shumë, nuk e di pse vjen muri, të mos shohësh jashtë, një të fytyra, s'ke kontakt, imazh asgjë. Aldo, unë nuk do të bëj pyetjen për të kthyer tek loja. Çfarë ndodhi me pëlqimet e tua në fillim Livia, pastaj Ola, pastaj Rizarta, domethënë nuk I ke sqaruar ato edhe diçka brenda lojës, diçka jashtë lojës. Se të tjerat kishin më rëndësi. Jo më rëndësi, thjesht si ishte pëlqim, ishte thjesht lojë, domethënë provokim për Lajertin, për të ekspozuar të. Për të gjitha rastet. Për Olën flas. Për Olën flas. Okej. Domethënë më shumë se sa kjo mua më intereson. Më fal, përse je ndar me ish gruan tënde, anën që është bërë pjesë shumë paneleve në radio, në televizion, ka dhënë për krajën tënde, asnjëherë nuk kemi besuar se si një marrëdhënie është kaq e shëndetshme dhe jeni shembull realisht, po dhe shumë e bukur, na duket e pabesueshme të ketë mbaruar aq shumë sa e kemi parë të përkraj, të përgëzoj, të mbështes nga jashtë. Po, e falenderoj shumë, e kam pa dhe unë kur kam dalë dhe më bëhet shumë qefi që ka folur me superlativa, të njëjtën gjë do bëj edhe unë, sepse kështu mendojmë për njëri tjetrin, jemi suportues ndaj njëri tjetrit, funksionojmë shumë mirë kështu. Kur ishim bashk, si çdo çift, kur vjen një moment që ti nuk gjen atë gjuhën e përbashkët dhe fillon edhe bëhet si leitmotiv, filluam të kuptonim që mbase është më mirë që të mos shkojmë në një pikë ku të bëhemi imazh I keq për vajzën tonë, as dëm për njëri tjetrin, edhe morëm një vendim dhe jemi këtu ku jemi. Një vendim I pakthyeshëm. Po deri tani është vendim I pakthyeshëm. Është vendim. Shkojmë shumë mirë dhe prandaj duket kështu sikur çfarë ndodh. Kur e kam parë për herë të parë ka qenë ftuar në Wake Up, thosha jo, nuk ka mundësi, të paktën në vendin ton kur një marrëdhënie mbaron dhe një marrëdhënie që nuk ka shumë kohë, duhet thënë, në fillim janë ato mërzit, ato duket I mllëfet e fillimit apo të postndarjes. Po ana e qetë, e shtruar, e qeshur me mbështetje ndaj teje. Kam përshtypjen që njeriu ka dy zgjidhje kur ndahet, ose të fillojë të mbajë inat për të çliruar gjithë ndjenjat e tjera dhe për të ndihmuar veten, po themi në këtë rast. Po kur të lidh një fëmijë bashk, të mbash inat, gjithë raportin e çon në një pikë jo komforte, as për palën time, as për palën e saj, domethënë. Ndërkohë që zgjidhja tjetër është të vazhdosh të shohësh të mirat, të gjitha të mirat, edhe të suportosh njëri tjetrin. Edhe vajza në këtë rast nuk ndjen asnjë lloj toksiciteti, po themi, apo asnjë lloj pakënaqësie. Po, ajo ligjë apo nuk ligjë? Jo, nuk ja keni shpjeguar. Jo, ne rrim bashk mjaftueshëm që të ndjej prezencën e të dyve. Edhe ditët I kemi ndarë në një formë që të jetë barabartë, po themi, deri diku që të ketë praninë e të dyve. Festat. Sa vite keni qenë bashkë, Aldo? Po, tani bëjmë 5 vite. 5 ca, po. Dhe ka përfunduar një vit më parë. Po, e di pse duket kështu sikur s'ka përfunduar, sepse duke qenë që kemi shoqëri, kemi disa punë dhe na lidhin bashk në një formë apo tjetër. Po, I përkisni të njëjtës fushë, ana regjizore. Po, nuk duket më shumë si ndarje, se sa thjesht si
transferim I marrëdhënies në diçka tjetër, më kupton. Sikur thjesht nuk po jetoni në një shtëpi, po. Po, edhe gjëra të tjera nuk bëjmë bashkë, po edhe shtyre domethënë. Aldo, a kishe vërtet pëlqime në shtëpinë e Big Brother apo ishin të gjitha në kuadër të gjës? Po, shiko, se fjala pëlqim u bë mua, filloi duke më tingullu kështu si gjë më e keqe në botë, domethënë shpreha një pëlqim 2 javë të para për Livian, më aq sa një fjalë. U tërhoqa pasi kuptova që nuk ka hapësirë. Nuk kishte hapësirë apo nuk të përgjigj Livia? Jo, nuk kishte hapësirë në kuptimin doli që e kam zemrën në zënë, shumë bukur, po të rriqem. Step back. Dhe më pas shkoj ta kërkoj për të folur, për t'i thënë, shiko, nuk ka hapësirë këtu. Unë e kuptoj. Tani do vazhdojmë të jemi shok në këtë shtëpi apo do vazhdojmë të mos flasim fare me njëri tjetrin. Ajo këtë gjë e quajti përndjekje. Po, e di kur e quajti përndjekje ajo kur gjesti e solli si fjalë. Dhe I tha, ai po të vika mbrapa ndërkohë që ti s'do. Përndjekës. Ndërkohë që unë as nuk po I shkoja mbrapa, as nuk. A të them një fakt interesant për Livian? Kur I erdhi një mesazh tek Big Love, nga ish partneri I saj, që unë jam as nuk kisha ndjeni për asgjë. I shkoj afër më vonë tek dhoma e gjumit dhe I them, më bëhet qefi për ju. Shpresoj të rinisni aty ku e keni lënë. Dhe jam I lumtur dhe I zjas dorën. Dhe në gjuhën time, bot kuptimin tim kjo është që unë s'kam asgjë me ty, rri qet. 3-4-5 ditë më vonë, kur del Xhibani, e shoh të vetme dhe ulem afër saj, as nuk largohet, as nuk dhe fillojmë flasim për Xhibanin. Krejt në përgjithësi, dhe asgjë më shumë. Kur acarohet në një debat tjetër ajo dhe më përfshin mua, thot, erdhe më ule afër, thot, sepse ti prap nuk zëmën, ti e përndjekës. Ti prap doje, thot, sepse shef hapësira do të më fitosh me diplomaci. Unë këto nuk I shoh problemet mia, I shoh problemet asaj. Domethënë, për mua s'kishte asgjë, u mbyll, qetësi, je ti në paranoja, je ti që mbase mendon që çdo gjë rrotullohet rreth teje, mbase ke vuajtur nga vëmendja djemve, mbase e kërkon pafund, mbase don të lakohesh për këtë gjë. Po hon që I vetmi pëlqim në shtëpi ka qenë Livia. Jo, Rizarta, Rizarta ka qenë shumë I plotësuar si pëlqim, po themi. Domethënë me Livian ishte diçka shumë fillestare që nuk zuri rrend, ndërkohë që me Rizartën kisha kohë për ta vlerësuar si karakter. I ke shkruar tani që ke dalë nga shtëpia? Po në kontakt jemi. Pash ishit bër follow në Instagram. Po, jemi I bëre ti apo të bëre? E gjeta follow. Okej. Sepse njerëzit që mbanin Instagramin dhe kështu po. Ma e gjeta edhe follow back, kështu që nuk e di kush I ka bërë përpara tjetrit, s'më intereson. Jemi follow, kemi një energji të mirë me njëri tjetrin. Dhe do takohesh besoj. Mund të them për momentin, po. Okej. Mirë, shkojmë prapë publicitet, kthehemi për pjesën e fundit se kemi një special guest, ajo është Akira. Ja shkojmë pak sekonda publicitet. Ju thash që kjo studio do ndriçohet dhe do shkëlqej se kemi një të ftuar shumë speciale dhe ajo është Akira. Si ke emrin, Shakira apo Akira? Akira, nga trova unë, gabim. Si ke shkurt, babi? Kira, afroja pak mikrofonin, Aldo. Afroja kështu, se lëviz. Po. Akira kush? Po mbi emrin? Akira Marku, pra po. Po pse je mërzitur ti? Pse je mërzitur ti? Mërzitur për jashtë, që nuk të ka shoqë? U rëzove një çika aty ke radio? Po, s'ka gjë. Te si reti? Kur rëzove? Pau! Po një O Akira, po një budalliq ke ngrën? Ke një budalliq aty ke goja, ke ngrën? Po të pyeta, ke ngrën budalliq? Ja. Nuk e ngrën më? No more sugar. Jo sheqer, ë? Na. Si është ajo këngë? Jo sheqer. Jo sheqer. Si është ajo kënga Johnny, yes papa. Eating sugar, no papa. E shikon që e di unë atë. No papa. O babi, tani. Tani më thuaj një çik ti mua, e ke parë babin ke televizori? Po sa ditë ndenjë babi te televizori? Ndenjë shumë? Sa kohë ndenjë aty? Sa ditë? Dhe vet. I dole dhe vet. Po, dole dhe vet. Unë të pash, ti je një superstar. Po babi ishte gjithë ato ditë aty ke Big Brotheri? Priti mbaj babi kufje. Pse ngatrove me ato kufje? Ishi fare. Ti heq dhe Lona fare kufje? Ti heqim fare. I heqim fare. Ti heqim fare. Dëgjoj zërin e kujt dëgjove pak më parë ti? Po. Zërin e kujt dëgjove pak më parë të kufjet? Babi. Do t'i bësh një pyetje babit Akira? Ti? Po.
Po. Elefanti, dakor. Është interesante domethënë e njohin më shumë atë rrugës, më çfarë thua? Është bërë shumë e famshme. Flas mam. Aty ka mami. Mami ka folur aty, tani do flasi dhe babi. Do t'i thuash Mami flasi aty. Po, ke të drejtë është. Po, ke të drejtë është ulur tek ajo kari. Unë lyta me nonën. Unë lyta me babën të shtëpiam nënës. Po, është shumë e vërtet. Po kur erdhën bëre surprizë mu babi? Si ishte ajo surpriza? Ishte e bukur? Po. Ti kishte marrë malli për babin? Sa shumë? Kaq shumë? Po. Do ta puthësh në çik babin tani të shohun si e kis babin ti? Po. Puçë më mirë. Gorda. Tani, atë ka marrë malli për Big Brotherin babi? Po. Do shkosh prapë te dhoma? Te dhoma? Ajo dhoma e princesës? Jo. Si të kanë thënë? Jo, do të babi, te Big Brother. Tek Big Brother, po unë nuk e di, ishte shumë ditë babi ke Big Brother, sa ditë ndej një babi aty? Po. Sa ditë? Shumë ditë? Po. Po ti kur e shije ke televizori si bëja, Akira? Si e përshëndesje babin ti kur? Ku vajte në kaset e koka më? Ti kur e shifje babin ke televizori e përshëndesje kështu, e puthje kështu ke televizori? Po. Të merrte malli për babin? Hey. Po. Po? A është babi jot babi më i mirë në botë? Po. Një herë jo babi, mos ma bëj rraf. Po dhe ti je një bukuroshe më një Aldo, mashallah, ke fëmijë është. Kemi punu për këtë ditë. Jo, është vërtet e zhvilluar, më pëlqen që është ditë pa Akirën kanë qenë të vështira më thënë. Do ta vëjmë këtë që flasim këtu te mikrofoni? Po. Akira, kur të rritesh ti ke qef të bësh, çfarë do bëhesh ti, balerina apo këngëtare apo do shkosh te Big Brotheri? Balerin. Dakor. Se di këto? Po. Nuk e di këto. Do të rrotullohesh një herë kështu të shoh Filona si rrotullohesh ti? Hajde rrotullo tregoj një çfarë bëjnë balerinat. Si kërcen ti, si bëjnë balerinat. Wow! Unë një herë bëj Jo, dil aty, dil se është më mirë aty. Jo, nuk ndahet nga Aldo. Aldo, do të thënë që kur ke dalë nga shtëpia, Akira është me ty kudo. Po, është shumë hiperaktive, ka qenë gjithmonë mirë me fjalorin, po kur e takova pas aq muajve, domethënë, kishte avancuar shumë. Kishte avancuar shumë fjalë treja. Unë do bëm balerin. Do bëhesh balerin. Po te Big Brother do shkosh ti kur të rritesh? Po. Do luash kështu si babi? Po. Po kush të pëlqente tjetër ke Big Brother ty? Kush të pëlqente tjetër? E ti çam thanë, më thanë që argumentin e kishte shumë lart Akira. Sa hyrë tek dhoma e ndonjës, më thanë Akira kishte super argument. Te dhoma princeshës ishe ti. Nuk vat. O zoti i madh, kush më ka ardhur mua në studio? Çi ta bëj? Si mendon ti? Okay. A ke dëshirë të vish të prezantohesh këtu në radio? Se me gojën mirë je fare, flak. Do vish të prezantohesh emisionin me mua çdo ditë? Po. Do vish për ditë punosh tu babi, do punosh tu? Që thush ik babi se jam te puna? Po. Po libra ti ke qef Akira? Po. Cili libër ke më shumë qef ose një kukull? Mami, unë jam këtu. Është e lindur më duket për ekran, për kamera, për kupton shumë mirë këto, domethënë kur japim një fjali për thënë për shembull, dhe e trajtojmë si film, themi, do ta thuash të fjalinë në 3 2 1 aksion. Ndalon aty pret komandën. Themi 3 2 1 aksion dhe pastaj niset të thotë fjalinë. Do bëm balerin. Do bëhesh balerin, dakord. Po një këngë të bukur do ma këndosh? Po. Të lutem ma këndoj një këngë, se jemi në fund fare, ta mbyllim me këngë dhe valle. Ose një vjersh ose një këngë, çfarë të duash ti? Po. Këndoja. Jepi. Një vjersh, unë këndova atë Johnny, yes papa, tani e ke radhën ti. Jo. Po një vjersh, do e thush një vjersh? Ke mësuar një vjersh të re? Jo. U turprove tani? Ke turp? Ke turp? Kush mami? Shof më babi, shof. O, Akira, ne jemi në fund fare. Do ta bësh ti mbylljen e emisionit të thuash faleminderit që na dëgjuat, natën e mirë. Okej, thuaj. Në Big Brother Radio, faleminderit që na dëgjuat, natën e mirë. E dëgjove? Big Brother Radio, faleminderit dhe natën e mirë. Thuaj 3 2 1 action. Vetëm ti Aldo mund të
Vetëm ti Aldo mund ta bësh action. Këtu Big Brother Radio. Faleminderit që na dëgjuat dhe natën e mirë. 3, 2, 1, action. Do t'jap sugar, do t'jap sugar. Do t'jap sugar, thuaje. Do na jap sugar. Jo. Jo se ka sugar. Sugar i ka sugar. Mos ha më një budalliqe, mos ha një budalliqe. Sugar. Jo sugar. Po një ice cream, po një akullore. Po një akullore? Akor? Po. Oh, dash ka një akullore. Do akullore? Po. Edhe pse ka sugar. Aldo, si ishte takimi juaj i parë kur dole? E zgjova direkt. Babi. Theva ndark e zgjova direkt. E zgjove direkt. Në bëm balerinën. Nuk mbeza dritën, po vetëm po i flisja, filloi duke i qesh buza. U zgjua ashtu për gjumë. Si e zgjova në 2-3 mëngjesit? Po, nuk durova dot. Pastaj qëndrova 2 orë me të. Okej. Duke qesh ashtu me dritë fikur, derisa e kuptoj që jam aty sepse Në bëm balerinën. Po mi zemra ime të bësh balerina më e famshme, më e madhe në botë të bësh. Ullën me lumen. Pastaj në mëngjes nuk e besonte që kisha ardh. Edhe hiperaktive, shumë e lumtur. Unë kisha frikë kur qëndrova 2 muaj e gjysmë pa të Mos do të ulesh aty goca, mos do të ulesh aty. Çoj njëra aty o Aldo. Mos ishte ftohur, hajde ikim atje. Jo, është për bukuri, e kuptoj merakun e prindit, po. Hajde ule këtu. Aldo, është më mirë ti të rish në këmbë dhe zonja ato. Zonju Shakira është me mua këtu në radio. E di ti si e kam emrin unë? Shakira. E di ti si e kam emrin unë? Po. Ha, si e kam? Na. Lono. O, shpirti më knaqet ti mua sot, më ndrite këtë studio. Po. Çfarë do thuash një gjë për të gjithë njerëzit që të dëgjojnë? Ti çfarë do thuash ti një gjë? Kë do përshëndesesh? Që ka është të kuqe? Është e kuqe, do përshëndesesh edukatoren ose mësuesen ose nënën, gjyshin, kë do përshëndesesh? Apo vetëm babin? Babin. Vetëm babin. Po. Edukatore si ka emrin? Po. Po. Ka marr malli vetëm për ty. Martito. Matilda. Matilda. Po tjetër? Po shoku jot më i mirë te kopshti kush është? Joni. Joni. Është shoku jot i ngushtë Joni? Me le shoku ti te I ka emrin Anuari. Po një shoqe ke? Sierën. Tjerën. Wow. Jo, Sierën. Siera, më fal. Po kukulla jote e preferuar? Ke një kukull të preferuar? Si e ka emrin ajo? Elsa apo Ana? Unë jam me superheroes, unë jam mam çuna. Elsa edhe Ana. Elsa edhe Ana, tani jepi dhe babit një përqafim dhe puse fort, edhe u juroj shumë të mira, shëndete dhe shumë suksese në gjithë punët tuaja. Në bëm balerinën. Po, mi zemra ime balerin të bësh, patjetër. Ashtu. Aldo, çfarë të pret tani në punët e tua? Po, filmi është kryesorja, natyrisht që puna ime nuk është vetëm kaq, domethënë Unë kam Elsën e nanën. Po, shketi. Videoklipe, reklama, gjithçka që I përket pjesës së multimedias, po filmi është ajo. Do doja të takoheshim sërish përpara finales, kështu që do të kontaktoj sërish Aldo. Faleminderit Faleminderit që ishe me mua ftesën. sonte, faleminderit që na dëgjuat dhe na pat në My Music Digital. Natën.